Demokracia, siguria dhe biznesi mbeten tre prioritetet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe ambasadës së tyre në Shqipëri. E për të rikujtuar përparësitë, u kujdes vetë ambasadorja Kim. Puna jonë në ambasadën amerikane fokusohet në tre prioritete: demokracia, mbrojtja dhe biznesi. Por siguria është një fill i përbashkët që përshkon të treja këto përparësi. Institucionet e sigurta dhe demokratike janë të nevojshme për sundimin e ligjit, zbatimin e reformës në drejtësi për më pak korrupsion dhe për më shumë investime të huaja. Në konferencën e Institutit për vajzat dhe gratë në politikat e sigurisë kombëtare, Kim dha mbështetjen e saj dhe të Shteteve të Bashkuara për një kontribut edhe më të madh të vajzave dhe grave në rajon. Ju përfaqësoni institucione të ndryshme publike dhe private në Shqipëri dhe Kosovë, secila prej jush ka perspektiva të vlefshme për të ndarë. Europa dhe bota ka nevojë për perspektiva rajonale, por edhe kontributin tuaj. Duke nxitur iniciativat e grave në politik, biznes dhe në fushën e sigurisë, Kim garantoi për mbështetje të pakursyer nga ambasada amerikane dhe nga Shtetet e Bashkuara.